Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Çfarë pritet të ndodhë në natën e parë të Big Brother VIP? Spektakli televiziv Big Brother VIP Kosova do të fillojë së shpejti. 5 dhjetor është data kur shtëpia më e madhe në Kosovë do të fillojë transmetimin. Gjatë kësaj nate do të futen dhe banorët e parë. Ndërkohë përflitet se disa prej banorëve janë Shota Baraliu, Getinjo e të tjerë. Nata e 5 dhjetori do të jetë mbushur me befasi nga më të ndryshmet dhe do të jetë super spektakolare. Kasti i shtëpisë do të ofrojë për publikun dimensione të ndryshme të personaliteteve të banorëve dhe do të prezantojnë karakterin e tyre, të cilën jo të gjithë kanë patur mundësi të njohin. Big Brother VIP Kosova do drejtohet nga moderatori Alaudin Hamiti dhe aktoria Jonida Vogshi, ndërsa për të diskutuar gjarjet në detaje për çdo gjë tjetër rreth Big Brother VIP Kosova, do të përkujdeset prezantuesja e njohur Elita Ruti. Opinionistët e këtij edicioni do të jetë Ishmisi, Afërdita Paçaranda dhe gazetari Olti Curri. Stangela gjë tjetër vetë se të presim datën 5 dhjetor.